Sot në Londër, në Samitin e Investimeve për Ballkanin Perëndimor, Shqipëria firmosi një nga marrëveshjet më të rëndësishme, atë të huaz, për sa i përket ndërtimit të hekurudhës Vorë Hani Hotit. Por sot që një ditë e shënuar edhe për sektorin energjetik, punë një panel me të gjithë të ftuarit, të cilët vinin nga fusha e energjisë, por edhe ministrat e rajonit të Ballkanit Perëndimor, u diskutua për të gjithë praktikat më të mira që janë ndjekur ndër vite dhe sigurisht Shqipëria është një nga ato vende e cila merret si shembull i ekselencës. Për sa i përket të gjitha ankandeve të energjisë që kemi organizuar dhe tre prej tyre tashmë kanë marrë rjedhë. Ndërkohë që ndam me të gjithë investitorët, përfaqësuesit e sistemit bankar dhe sigurisht të gjithë partnerët e tjerë të cilët na kanë mbështetur në rrugtimin ton, se kush janë planet për të ardhmen. Sot Shqipëria tek flet për energjinë, tek flet për transportin rrugor, tek flet për zhvillimin në të gjitha fushat ekonomike, ka një komponent shumë të rëndësishëm. Atë të rritjes së një tregu që është tregu i turizmit, me një numër prej 10 milion vitin e kaluar, pra në 2023-shëm numri vizitorve, dhe që synimi jonë është që të arrim mbi 13 milion në vitin 2024. Duket qartë nga të dhënat dhe nga shifrat që ne sot ndajmë me opinionin publik se si po zhvillohet kjo fushë e rëndësishme për turizmin në Shqipëri. Mbi 652.000 pasagjerë kanë hyrë vetëm në muajin janar në rinas, duke e vendosur aeroportin internacional të shqiptarëve në vendin e parë dhe duke lënë pas Beogradin, duke lënë pas Zagrebin, Sofien dhe shumë vende tjera, jo vetëm pra të rajonit të Ballkanit Perëndimor, por të gjithë Ballkanit. Dhe të gjitha këto arritje, pa dyshim duhen mbështetur nga sistemi energjetik, kështu që të gjitha investimet janë shumë të rëndësishme në këto momente, duhen mbështetur nga infrastruktura dhe nga çdo sektor tjetër i cili ka një kontribut të rëndësishëm në sektorin e turizmit që po zhvillohet në këto momente në Shqipëri. Folëm gjithashtu gjatë takimin me presidenten e BERZH-it për të gjitha planet në të ardhmen. Ata janë të interesuar që të mbështesin edhe zhvillimet dhe investimet në sektorin e ujit dhe kanalizimeve, por sigurisht edhe në transportin e gjelbër, si një nga alternativat më të rëndësishme, sidomos për Shqipërinë, pasi të gjitha emetimet e dioksidit të karbonit në vendin tonë vinë vetëm nga transporti rrugor. Kështu, duke folur me një nga partnerët tanë më të rëndësishëm me BERZH-in për planet e ardhmes, mund të themi që sot përveç firmosjes kësaj huaje kaq të rëndësishme për linjën e hekurudhës Vorë Hani Hotit, ne kemi vënë edhe disa gurë themeli për projektet që kemi në të ardhmen.